dasma shqiptare 2017. Para që atë historinë personale dhe një gruaje rreth të 50-tave, e cila na tregon që e tradhton burrin e saj me një djalë të ri. Por se me kë dhe kush është ai person do e zbulojmë tani. Nëse nuk doni të ndëgjoni zërin, ulni volumin dhe ndiqeni historinë vetëm nga shkrimi. A ka mundësi me shkruaj të dhonë historinë teme që me nda? Jo. Mirë po vetëm anonime. Dua të shkruaj një histori që e di që jam shumë gabim. Mirë po, dashuria nuk vetë pavarësisht moshës. Dashuria nuk është vetëm për një person. Është emocion aq e madhe dhe mundesh me nda edhe për dy persona. Po flas për historinë time që vazhdon edhe sot. Por edhe pse jam gabim, nuk jam e penduar. Jam një grua 55 vjeçare nga Prishtina. E kam një punë të mirë në zyre, po s'du me e cekë se ko, sepse janë disa njerës që e din këtë historinë teme, kështu që ma mirë, kështu totalisht anonime. Burri është 10 vjetë me i madhë se onë, në moshë. Por në rini nuk e kam pas problem, sepse unë 25, ai 35, nuk daloj ke shumë. Por tash që i ka bo 65, shumë po më pëngon. Është plakur shumë dhe e di që s'duhet me pas kësi mendime për partnerin e jetës, por shumë edhe e kalëshu vetën. Veç brekt me ja pa të qënë tukët sepse u plak edhe nevojën s'po mundet me e majtë. Janë disa sene që njeri që ka pak higjien të regullt, duhet me ju përmbajt deri në vdekje. Për shembull, disa prej tyre janë që duhet mi la dhamt, mi kre flokt, kjo asnjëni nuk e ban. Shkon java pa i la dhamt deri sa ti tham unë se nëse i afrohesh nga të s'ki për shka. Mija në kanë rritë se cili në banesat e veta, s'kemi dash mi obligu asnjanin me na majtë neve. Sepse unë jam hala e re, edhe hala e fort, më duket absurd dhe me detyru një që i kënë re me ardhë me rujtë mu. Veç pëse ma dënë djalin, ata nuk e pranaj. Problemi jem nuk është që burri e kalëshu vetën. Problemi jem është që e kam nisë një lidhje të re me dikan 37 vjeçare. Unë jam shumë ma vjetër se kë, po ai me thëtë që dashëria nuk ka moshë, edhe kështu që më bënë mundi mirë. Sa herë që ta kohëna, era parfemi vjen, edhe është shumë pedant.
Mu që shtu më pëlqejnë, e jo si burri jam krejt i zhillat deri në fët. Me më detyru edhe me i thonë, shko edhe laj dhamët. Bileka një herë më bon edhe nervoz, kur të menoj se këto sene duhet njeri vetë me i ditë, pa i thonë kërkosh. Lidhja jam e re ka fillu spontanisht. Është kolegi jam në punë, po onë kur se kom pasynin me këshyrë me romans, apo nej sen që me demoralizanë. Por mas një nejet e puna për vitin e ri, aty jemi ofru shumë, edhe kemi fjetë bashkë. E kam një veten shumë kesh, po kesh me mujt e me mujt që s'kisha mardhanje me burë, e asë nuk më shyrë ke burë që s'di sa mujt më kesh lanë mazdore. Si u dalë burin pension, delë ke veç vetë, shkoj ke i matë ke koskat në rrugë, si qyqëja. Nuk u munoj ke me u marë me nejsen të shpia, po delë ke si plakë. Unë edhe pse jam në moshë, 55 vjeçare, shpirtin për mrena e kam të re. Nuk e një vetën të lodhne dhe e kam energjin ndoshta ma shumë se këto të rejat. Edhe për atë punë. Lidhjen s'ka mujt kërkosh me ma verejt, vetëm një shosje i kam të regu. Të puna dhe aqë. Nuk e di pse njerëzit e bojnë tragjike tradhtinë. Tradhtia ndodh kur ka mungesë dashnie. Unë nuk e du ma burin tem, mu ka gërdit shkort e shqipë. Mu ka gërdit fakti që nuk e mbanë veten, se kemi mbi 30 vjetë martesë, tash me u qu me unda, po më vjen kesh për fëmive. Po më vjen kesh edhe për i këtit shkretit, po zemrën e kam të tjetër kosh. A dini që ka shumë çifte ku gruaja është me madhe në moshë se burri. Sidomos të këta të hujt. Edhe kërkosh sen nuk e kritikon dhe as nuk e gjykon. I dashëri im i ri është shumë i kujdesshëm. Për 8 mars më ka pru lule edhe një kartolin që shkrujke nuk e njoh as një non që është ma kujdeshme se ti për femijet edhe për mu. S'po di shumë gjeste i bon që mu mbojnë të ndjehem mirë, ama jam betë në shpi me një njeri që as pak nuk kam djenja ma për ta. Nuk e di që është me jabon. E kisha lanë për ma shumë, po ndalanë dëshpërimi që jo shkaktoj femijeve, se sa në isen tjetër munda prej ti, po s'po di se që është me jabon. Jam shumë dilemë, edhe në halë të madhë.
Të dashur lexues, nëse jeni kundër tradhëtisë që po bën kjo grua kundër burrit të saj, bëjni videon like. Pra, nëse jeni kundër tradhëtisë në përgjithësi dhe nëse jeni kundër tradhëtisë kësaj gruaje, bëjni videon like. Natën e mirë.